Nos vemos en Bahía de Rotomás. Për e njës një orë të falenderoj për mbështetjen që më keni dhënë gjatë atyre dite, mua dhe të gjithë atyre të cilëve ishin bashkë për mua aty për një kaosë të drejtë dhe legjitime, që është të drejta për të protestuar. Por për ne, kuptohet, nuk mund të ketë gëzim, përsa ko vlezër tonë, qytetarë të nderuar, si Ilir Katiraj, Skënder Doda, Gramosi, Mërë Masotja. Është që tishtë me këndosh që këta tre persona, me të njëtë në akus që ishin plot 13 persona sot, ndryshë nga ne ata u mbajtën, cila është arsyja, për ne akuzohemi për njëtë gjë, cila është arsyja, që ata qytetarë bajtën në burë, një dhe e vetë, politika. Arestime tona nuk kanë lidhje me ligjin. Arestime tona nuk shkelin, nuk bënë për shkak të ligjin. Neve në gjykatë, në burë, nuk përna qonë ligjin. Neve atje përna qonë Edirama. Neve atje përna qonë politika. Neve atje përna qonë korupcioni. Edirama kujton dhe mendon se këtu, Edirama mendon se kjo është një çështje e një individi apo e një tjetri. Edirama mendon se mund të stepi Partinë Demokratike me arrestimin e 2-3 individëve apo qoftë qytetarë shqiptar. Mendon se mund të stepi Opozitën e Bashkuar për 2 arrestime duke i friksuar ata. Dhe nuk e kupton që Partia Demokratike nuk është çështje e 2-3 individëve, po është një ide, është një vizion. Një vizion cilin sot e ndan Maza dhe gjithë Shqipëria, që është vizioni i Shqipërisë të shqiptarëve, vizioni i Shqipërisë të gjithë Evropës. Neve nuk kemi fuqi individuale, po kemi një fuqi të përbashkë, që është e drejta. E drejta jo për thënë atë që mendojmë, e drejta jo për protestuar, për shkelet e drejta tonë, e drejta jo për protestuar nuk ka korupcion. Se të më thoni ju, do në bëtire të qitë medjave. Të më thonë se si ka mundësi që një projekt e cili është në etim, vazhdo të jetë në zbatim. Se sot policia nuk ka arrestuar ata cilët kanë vjedhur? Se sot policia nuk ka arrestuar ata që vodhën vota? Pse sot policia nuk arreston ata që morën 40 milion euro pa arreston banor dhe unazës? Në qovë se gjithë të forca policie që janë bedhe në sot, në do të mërëshin në qytetarë tje, në do të mërëshin me ata të cilët kanë bjedhur 40 milion euro, të bidur të jeni që sot do ishin pasekurave njerëzit përgjegjës për vjedhjen, dhe jo njerëzit përgjegjës për zbulimin e vjedhjes. Këta qytetarë të ndëruar që janë sot tu. Por sot, ajo që ka më shumë rëndësi nga gjitha, është i them një përgjigje qeverisë, Sandër Leshaj, i cili, me një status të ti nga thënë, që zgjidhja nuk është dhuna, që zgjidhja nuk janë arrestimet, që zgjidhja nuk është konflikti, por është zgjidhja institucionale. Atëherë, pse nuk i merrni ato fjali i boshe dhe t'i ktheni në realitet, duke dialoguar me këta qytetarë, Sandër Leshaj, thuaj qytetarëve ti, orë, vëndin, datën dhe qytetarët do të vinë për dialog, se qytetarët nuk kanë ardhur këtu për të përplasur me policinë, qytetarët nuk kanë ardhur këtu për show, për politikë, kanë ardhur këtu për të zinë e halën e tyre. Shkuaj nuk e statusa atje për të bërë propagandë politike dhe nuk thejnë asgjë në realitet, flasin për zgjidhje institucionale dhe nuk i përgjigjen banorëve që kanë 12 muaj që kërkojnë dialog. Flasin për zgjidhje institucionale dhe në vend të sjellin një përfaqësues të partisë tyre për diskutuar me banorët, sjellin qindra mijëra forca policie për t'i arrestuar qytetarët e lirë. Neve kjo nuk na impresionon, neve kjo nuk na trëmb. Nuk na trëmb sepse është e drejta jonë, nuk na trëmb sepse ne jemi me ligjin dhe mbi gjitha nuk na trëmb sepse ne jemi me qytetarët dhe nuk kam fuqi më të ndershme, më të pastër, më energjike, më të fortë se sa është forca e qytetarit të lirë, forca e qytetarit të ndershëm. Unë është e bashkuar! Unë është e bashkuar! Unë është e bashkuar!
Po për ne, ky njeri po kthehet në një fatkeqësi kombëtare. Është në Tiranë sot arsyeja pse Gjermania, Franca, Holanda, gjithë Europa nuk pranojnë të hapin negociatat Shqipërisë. Është pikërisht vjedhjet e Edi Ramës, duke filluar me vjedhjen e Tin Surren, duke filluar me vjedhjet e Kunaza, duke vazhduar më tej me vjedhjen Milot Baldren, për mos thonë për inkriminimin që i bëre institucioneve shtetit, të cilat sot po lënë Shqipërinë jashtë dyerve të Europës, atje ku ajo është në habitatin e saj natyral. Sot Edi Rama po largon Shqipërinë nga Europa. Dhe çfarë i ofron? Çfarë i ofron? I ofron Beogradin. Nuk i hape negociatat me Europën, dhe ky nis negociata me Beogradin. Askush në Shqipëri nuk do të shkojë në Beograd. Ne duam të shkojmë në Europë, sepse atje është genetika jonë, atje është gjaku jonë, atje është prejardhja jonë, atje është intelekti jonë. Atje është vendosmëria jonë. Atje janë vlera tona. Dhe ky popull, këta qytetarë nderuar, janë qytetarë cilët mbrojnë vlera. Janë qytetarë cilët kërkojnë të ndërtojnë një shtet bazuar mbi vlera. Dhe këta njohin vetëm tre vlera. Dhe janë më të qarta dhe më të sakta dhe më të pakundërshtueshme. Zoti mbi të gjitha, familja dhe interesi kombit. Dhe për këto treja luftohet dhe bëhet gjithçka. Dhe janë mbi këto tre parime që Partia Demokratike dhe Opozita e Bashkuar planifikon të qeverisë i vendit. Janë mbi këto tre parime që ne sot bëjmë opozitën dhe aksionin tonë opozitar. Janë mbi këto tre parime pse sot ne mbështesim qytetarët. Dhe është urrëtia e Edi Ramës ndaj këtyre tre parimeve që çon atë të sjellin këtu forcat e policisë për të arrestuar qytetarët, sepse ai nuk është njeriu i vlerave. Pa ai është njeri i marrëveshjeve të zeza me krimin organizuar. Ai nuk është njeri i vlerave. Ai është njeri i xhepit, kërkon të mbushë vetëm xhepin e tij. Ai nuk është njeri i vlerave, sepse ai nuk e ka hallin as tek familja, nuk e ka hallin as tek kombi, as tek qytetarët. Ai e ka hallin vetëm në një vend. I shpëtoi burgun për krimet që ka bërë në Shqipëri. Unë them me krenarin më të madhe. Jam krenar sot që përfaqësoj një Partinë Demokratike, e cila ka lindur pikërisht për të sjellur të drejtën për protestuar këtu. Jam krenar sot që jam në atë parti. Dhe jam krenar sot që ndodhem me këta heroj, që ndodhem në këtë protestë. O hero, gjithu nasa ty të do, o kemis, o hero, gjithu nasa ty të do. Jam krenar sot që ndodhem me këta heroj në këtë protestë. Nga kjo protestë, që po, mund tjetë lokale, por kauza është kombëtare, se këtu po bëhet fjalë për drejtën për të protestuar. Por nga kjo protestë, të bindur djeni, që do të vazhdojnë dhe protestat kombëtare, nga tu do të nisi. Misioni i çdo kujt një duhet të jetë që mos bëhet pishman kur për vendimet që merr. Dhe nuk bëhem pishman kur që kam ardhur te këtë protestë. Nuk bëhem pishman kur që shkova te ka rrugë për të protestuar. Por sot duhet ngrej disa pyetje. Pse këta zotrin sot janë këtu dhe bllokojnë protestën? A nuk po kryejnë këta një krim, duke ta bllokuar ne të drejtën për protestuar? A nuk po kryejnë sot Ministri Lesha i krim, duke urdhëruar ta efektiv policie, të cilët, në këtë qeveri, po ashtu kanë hundur shumë. Edhe këta efektiv që shohim sot këtu të policisë shtetit, me cilët as banorët, as një qytetar nuk ka absolutisht asgjë, se ata janë njësoj qytetar si ta, dhe ata po luajnë njësoj si ju. Po sa dërlesha dhe Edi Rama kërkon ta përplasin vlezërit me njëri tjetrin, për këtë vëllavrasje në Shqipëri, ne nuk do ta tolerojmë kurrë atë. Ne nuk jemi njerëz të dhunës, ne jemi njerëz të drejtësisë. Ne nuk flasim këtu për të hakmarrur në mënyrë personale ndaj ndikujt, po ne flasim këtu që të respektohet ligji, dhe që të respektohet ligji i Shqipërisë, do të thotë që ata që kanë vjedhur këtu të shkojnë në burg, kurse këta që e zbuluan atë vjedhje, të dekorohen një nga një gjithë secili për këtyre banorëve, për këtyre qytetarëve të nderuar.
E Rama mund të arrestoj, mund të fusin burg, mund bëjt qëtëtoj, por njimi herë më mirë të shkosh në burg për një kaos të drejt. Njimi herë më mirë shkoj në burg. Njimi herë më mirë shkoj në burg për një kaos të drejt se që janë sjedet e lira dhe dërshme. Njimi herë më mirë shkoj në burg për kauzat e partiz demokratike të opozitës bashkuar që mbështeten ato tre vlera të zotit të familja dhe të interesat kombëtare. Njimi herë shkoj në burg në që se jam aty për të mbrojtur qytetarët e lirë. Njimi herë shkoj në burg për qytetarët e lirë këti vëndi. Por kur nuk mundet dhe nuk do të pranoj kur as kush qytetarë i lirë këti vëndi të marri pjesë të karriket e një pushtetit të inkriminuar dhe të droguar. Njimi herë burgun se sa ato karriket e drogës. Njimi herë burgun se sa ato karriket krimi. Dhe Turk TV, gjithse cilit për dyre të cilët nuk vindet pështesin një kaos të vërtet që është kaosa për drejtën për protestuar. Turk TV atyre të cilët mundohet që për dy para më shumë se marrë një tokë me nga një euro, për të bushur qepat e tyre, shkojnë dhe sulmojnë këta qytetarë, duke i quajtur në për RTV të vogla si shpellarë, si shkelës të ligjit. Cili ligj kemi shkelur ne? A është ligji që njoftohet policia? A është njoftuar policia? Po, vetëm si për shkelin ligji këtu janë ata cilët, po vinë dhe blokojnë proteste. Daj të ndërruar miq, u njoftohet të vazhdojmë së bashku. Por sa i përket Edi Ramës dhe bandës ti inkriminuar, për qitë janë në një anje, ajo anje përmbytet, dhe ajo anje do të marrë me vete, dhe gjitha ta që kanë shkelu ligjën, sepse këtu nuk bëhet fjallë, Partia Demokratike nuk e ka aksionin e saj për karrike, për Partia Demokratike e ka që të sjellin funksionimin e gjykatave, të sjellin funksionimin e drejtësisë ashtu si që duhet, për që ta quar Shqipërinë drejtë Europës. Me Edi Ramën kur nuk mund ketë Europë, sepse Edi Rama e urren Europën, është Edi Rama i pari që është interesuar që Shqipëria dhe Shqiptarët më shkojnë Europë. Edi Rama nuk ka ardhur të plotësojë kushtet e Europës, ka ardhur të plotësojë kushtet e Sajmir Tahiri. Edi Rama nuk ka ardhur të plotësojë kushtet e Europës, por ka ardhur të plotësojë kushtet e parave, kushtet e Albinave, kushtet e Hapdinave. Por Shqipëria sot ka nevojë për njëri tjetrin, për qytetarët e saj. Sovrani janë qytetarët, dhe janë qytetarët që do të vendosin, dhe qytetarët sot kanë vendosur, dhe prandaj sot janë bashkuar me njëri tjetrin në fundin e tyre që është diktatura. Ndaj, për të qartësuar mediat, kjo protest nuk ndalet, deri në momentin që qeveria të vire të dialogojë me këta qytetarë për të zgjidhur problemin dhe hallin e tyre. Ja ku janë qytetarët, qeveria t'japi orën, qeveria t'japi datën, qeveria t'japi ditën se kur duan të bëjnë dialog dhe mos na bëjnë statuset, sa ndërvesha i sa për propaganda ty, për të vit t'japi orën dhe datën dhe qytetarët janë gati të dialogojnë për të zgjidhur hallin e tyre. Dhe në qofë se nuk janë zgjidhni, për të sapratë ka zdojnë. Pavarësisht që qka e, unë e quaj vetëm me fatë, sepse njeriu shumë radhi e për të mësia njetë, të shohi se sa miqka, të shohi se sa njerëz i njefë, shumë mirë si që duhet i njohi, që i ka mbështetje ti, që i mbështet dhe i po ashtu, dhe unë sot e quaj vetëm me fatë, të këshof edhe kolegët e mi, edhe miqët e mi, të cilët me mbështetje me të bërë. Mua dhe gjitha ka panon të cilët janë arrestuar, e nuk mundet të arrojë. Misioni e unë sot është që të nëzjerim nga burgu ata tre eroj të tomë. E në këtjene gjukatave, më smenin qatë qytetarët, pëlluani me jetë njerëzisht për dy pare lekë, pëlluani me jetë në babalarëve të këtyre fëmijëve që janë këtu. Është turp, për dy pare lekë, pëmani ato njerëz atje në burgë. Me tjetën atë uzi ishin 13 sot dhe 3 djetë. Dhe ata nuk mbajtë në burgë. Pse? Sepse nuk kanë shkelur asë një liqë. Ndaj do i kërkoj gjithse cili për ju. Të vazhdojnë protestët në mënyrë qytetare, në mënyrë pajësore, duke mësurën frejë provokimeve dhe mbi gjitha me misionin ton unanim për të shpëtuar dhe për të nxjerrë nga burgu erojnë tanë. Protesta vazhdojnë dhe nuk do të ndalojë askush.
А слушайте там далекий протест. Протест на ваш дом, це теж протест Егітина. Протест на ваш дом, це теж протест Чудотаря. Протест на ваш дом, це теж протест Полкавського Тара. Протест на ваш дом, це теж протест Едрет, на судоличит, куштатутос, на суд зодин. Так це протест, так це каус. Це ось не треба протестувати, яка бетує зодин, на лук на кула та повинній чеверіст. Ну, пан Дов.